Në New York, Federata Pashqiptare e Amerikës, Vatra promovoi dje veprat e Adem Lushajt, krime serbe në Kosovë, rasti Deçanit, manastiri Deçanit dhe pronat shoqërore që konfiskuan nga manastiri Deçanit, libri krimet serbe në Kosovë, rasti Deçanit, është botimi e Jalifat Publishing dhe përmban 300 dëshmi të viktimave dhe dëshmitarve të krimeve serbe ndaj popullatës Deçanit, Juniku dhe fshatrave të Pejës, Gjakovës dhe Klinës. Dëshmitë e mbjetura gjatë periudhës korrik dhjetor, 1999 dëshmi të mbledhur së bashku me grupin ndërkombëtar të krizave në tribunalin e Hagës janë përkthyera në gjuhën angleze dhe turke. Këtë libër janë përfshirë dhe dhunimet seksuale të ndodhur në disa fshatra të Deçanit. Në librin manastirit Deçanit dhe prona shoqërore prezantojnë zhvillimet që kanë ndodhur rreth faljes së pronave të ndërmarrjeve publike Apiko dhe Iliria në Deçan, falje që më vonë ishte njohur dhe nga kolegji specializuar gjykatës supreme dhe gjykata kushtetuese. Në këtë libër janë pashkangjitur dhe vendimet e këtyre gjykatave. Pjesëmarrjen e aktivistëve të shquar të komunitetit në New York e më gjerë Ramista Fila, drejtori i Jalifat Publishing dhe autori Adem Lushaj folën mbi këtë ngjarje. Kryetari i komunës Deçanit Bashkim Ramosaj dhe drejtori shërbime civile Jashar Dobraj u pritën përsëmësisht prej Vatranëve Patriotëve në New York. Në fjalën e misardhës nga Rustem Keca, nderi i kombit, personalitet absolut të veprimtar i shuar në mbrëmjen e Amerikës, u lexua dhe dha rëndësinë botimit të disa librave historik. Dhe zoti Geca premtori se sponsorizon emër të Vatras botimin në Serbisë të këtyre veprave për denoncuar krimet e tmerrshme të serbëve në Kosovë. Në fjalën e tyre Lek Përleshi, veprimtari Akim Aliçka, diskutuan rreth krimeve serbe, planeve serbe për shtukur kombin shqiptar dhe nevojën për shkruar rreth krimeve dhe masakrave serbe në Kosovë. Autori Adem Lushaj ekspozoi krimet e tmerrshme serbe në Deçan dhe përmbajtjen e dëshmive të botuan në librat që faktojnë genocidin serb.